Pas shtritimit të produkteve ushqimore të shportës, pritet të rritet edhe çmimi I kafes në bare dhe ushqimit në restorante. Përfaqësuesi I shoqatës së bareve dhe restoranteve është shprehur se pavarësisht rritjes së çmimeve të produkteve bazë, ndryshimi nuk është reflektuar tek produktet finale, pasi kostoja është amortizuar nga subjektet e shërbimit. Ai thotë se situata do të jetë e përkohshme dhe çmimet pritet të ndryshojnë edhe në këto struktura. Aktualisht çmimet e produkteve ushqimore janë rritur 20 deri në 30% apo deri në 40% siç ishte produkti I vajit të lulediellit, që përdoret në sasi të lartë edhe në fast food. Rritja e produkteve bazë nuk është reflektuar tek çmimet finale të bareve dhe restoranteve. Produktet bazike siç është uji dhe kafeja, pavarësisht se plastika është rritur në bare nuk ka ndryshuar. Shtretimi I produkteve është amortizuar nga fitimi I bizneseve. Pandryshueshmëria e çmimeve do të jetë e përkohshme pasi edhe bizneset nuk do të kenë më mundësi të mbajnë koston e rritjes së çmimeve. Edhe kostoja e bizneseve informale është amortizuar nga bizneset e licencuara. Pra kjo periudhë nuk do të zgjasë shumë. Çmimi kafes do të arrijë 1 euro ndërsa baret që tregtojnë kafe me çmimin 50 lekë kryesisht lagjeve nuk do të arrijnë të mbijetojnë dhe do të mbyllen. Ka nënvizuar përfaqësuesi I shoqatës së bareve dhe restoranteve. Sipas tij në këtë periudhë kur çmimet për produktet janë rritur, konsumuesi në restorante ka pasur ulje. Konsumatori po tregohet I kujdesshëm me shpenzimet për shkak të rritjes së çmimeve që duket se do të vazhdojë. Për pasoi klientët kanë të kurrur shpenzimet. Konsumimi në këto struktura pati rënje edhe vitin e kaluar për shkak të pandemisë. Përfaqësuesi të shoqatës së bareve dhe restoranteve nënvizuan se COVID-19 për baret dhe restorantet për vitin 2021 krijoi një model të ri të sjelljes së klientit, pasi shumica prej tyre u mësuan të konsumojnë kafen dhe vaktin kryesor në zyra dhe shtëpi, dhe për këtë arsye konsumi ra ndjeshëm. Në vend ka rreth 14.000 bare dhe rreth 4.000 restorante, duke e bërë Shqipërinë një nga vendet e para në botë për numrin e lokaleve në raport me popullsinë.